Sot në të gjitha universitetet, si ato publike dhe private, ka nisur studimet. Në gjithë vendin janë 20.000 student që ulen për herë të parë në auditore. Kjo është një ditë e shënuar në jetën e tyre, por edhe të prindërve të studentve që është një moment gëzimi. Me këtë rast edhe Top Channel ju uron një rrugëtim sa më të suksesshëm atyre që do të jenë elita e kombit së shpejti. Lidhemi tani direkt me Kristi Gongon, e cila do të na njohë me ditën e parë të këtij viti akademik. Të përshëndes, Kristi, linja për ty. Ardhi të përshëndes, po dita e parë e një viti të ri akademik 2024-2025, që në fakt numëron rreth mbi 20.000 studentë, të cilët ulen për herë të parë në auditore, dhe kryesisht këtu në Universitetin Politeknik të Tiranës, ku po zhvillojmë edhe këtë bisedë së bashku, bëhet fjalë për rreth 1200 studentë, të cilët janë në vit të parë. Megjithatë, në fakultete të ndryshme në Tiranë, por jo vetëm, ka pasur kryesisht një program për prezantimin e dekanëve dhe trupës akademike me studentët e vitit parë, dhe më pas janë bërë këto ritakimet me grupet e tjera të vitit të dytë e në vijim të ciklit bachelor, teksa masteri do të vijojë më vonë dhe ka hapur edhe thirrjet për regjistrime. Megjithatë, duhet themi se në këtë ditë të parë të vitit të ri akademik nuk është vetëm një nisje për rreth 20.000 student që ulen në vit të parë, por gjithashtu do të jetë edhe dita e fundit që përfundojnë regjistrimet për raundin e dytë në këtë vit të ri akademik, teksa në Udhëzimin e Ministrisë së Arsimit ardhi duhet themi që ka një raund të lirë, një fazë e cila lejon të gjitha ata maturantë të cilët kanë mbetur pa një degë studimi për shkak se janë zënë nga studentët e tjerë të cilët kanë pasur rezultate më të mira, do të kenë mundësinë atje ku ka vende të lira të regjistrohen në bazë edhe të vendeve të lira, por edhe dëshirës, duke mos u marrë në konsiderat kështu gjithë preferencat që kanë renditur në portalin Ulbenia. Pra ka edhe një mundësi për ata maturantë të cilët nuk kanë mundur dot të kenë një degë studimi sipas aplikimeve në dy raundet, raundi i dytë i cili përfundon ditën e sotme. Megjithatë, ne kemi ndjekur që nga mëngjesi i hershëm me operatorin Andi Rebara ditën e parë të këtij viti të ri akademik, dhe duhet të themi që në fakultetin ekonomik ka pasur një protest të organizuar nga një grup i vogël studentësh, të cilët ishin bërë bashkë duke paraqitur edhe një pankartë ku shkruaj bojkotoni mësimin larg dhunës, duke marrë një formë reagimin në një farë mënyre në lidhje me një ngjarje që ka ndodhur në Korrik në atë fakultet, ku u përfshin në një konflikt dy pedagog të këtij institucioni të arsimit të lartë. Ndërkohë duhet themi gjithashtu që në Universitetin Politeknik pak më herët ishte edhe ministri i arsimit Gogerta Manastirliu, e cila në fakt mbajti edhe një fjalë përpara mediave duke thënë se ka pasur një riorganizim të programeve, të cilat janë shpallur edhe programe prioritare, duke shpërndarë edhe 100 bursa sa paga minimale, kryesisht për të rritur në këtë mënyrë edhe kërkesën në programet që kanë prioritet kombëtar, si që janë degët e mësuesisë, por edhe për zhvillimin rural. Në fakt, pak interes ka pasur për degët e shkencave të natyrës, ku edhe janë dhënë edhe bursa sa paga minimale në degën e matematikës, fizikës, biologjisë, por gjithashtu duhet të themi se si kundër mund të themi është një trend i viteve të fundit, mjekësia dhe informatika janë degët që mbizotërojnë në tregun studentor dhe zgjidhen më së shumti dhe përfundon dhe plotësohet kërkesa që në raundin e parë, ndërkohë që degët më pak të kërkuara janë ato të shkencave të natyrës, ka mungesë edhe tek Fakulteti Gjuhëve të Huaja, i histori filologjisë apo i shkencave sociale. Megjithatë, një e dhënë interesante që kemi parë është gjithashtu edhe tek Akademia e Arteve, ku aktrimi për shembull nga 10 kuota që kanë pasur për plotësuar, vetëm 5 prej tyre kanë zgjedhur që të bëjnë pjesë e kësaj dege e këtij programi në këtë universitet, e po ashtu
janë edhe shumë dek të tjera të cilat studentët i kanë duke u numruar me gishtat e dorës, megjithatë duket se ka një përqendrim te ajo që ju mundson tregu i punës që e kanë më të sigurt një punësim në të ardhmen, siç është informatika dhe mjekësia dhe degët e tjera janë më pak të preferuara. Kjo është situata në ditën e parë të vitit të ri akademik, teksa ministra e arsimit Ogerta Manastirliu, por edhe kryeministri Edi Rama ju kanë bërë thirrje të gjithë studentëve për një vit të suksesshëm, duke uruar gjithashtu edhe trupën akademike që do të zhvillojë mësimin edhe për një vit tjetër. Pikërisht reagimet do të përqendrohemi tani, por le të falenderojmë Kristi Gongon për këtë raportim të detajuar.